Zgjedhjet do të mbahen më një mëngjes të dhjetor. Marrveshja mbrëm në klubin e deputetëve në shkrua nga liderët e katër partive më të mëdha politike. Qeveria e cila do t'i organizoj zjedet të duhet të zgjidet më 2 shtator në pajtim me mërveshin nga 20 koriku i këti viti. Redaktori e re e programit informativ të MTVs të do t'jetë Santa Argrigova, mandati së cilës do t'filoj më 2 shtator dhe do të zjasë deri në fund të procesit të zjetor. Në takimin e lidervësh, dhe korduar që edhe lullzim haziri të jetë antari i pesti Komisionit të përkoshëm për ndjekin e paracitjes mediatike e cila gjithashtu do t'punoj deri në fund të zjedeve. Lideri LSDM-s Zoran Zaev ta se më njëm djetë djetor nuk do të vendosim vetëm fatin e gjeneratës tonë, por edhe të shumë gjeneratave të arshme. Këto zjedje janë referendum në të cilin qytetarët do të zjedi nëse dëshirojnë të jetoj në një shtetë të varfër dhe kriminel, ose në një shtetë të pasur dhe juridik. Lideri për dëshës me ndu tha që mbrëm pas përfundimit të takimit të liderve deklaroj së është pozitiva i që është nënshkruar nëshkruar për zjedje korekte dhe demokratike më njëm djetë të djetor. Lideri bëdëi sa li ameti pas përfundimit të takimit të liderve në klubin e deputetve. Ta se kjo është një dite madhe për me qido... Makedonin, në fund të gjithë partit parlamentare arritën marveshje, si janë përmbushur të gjitha kushtet për organizimin e zjedheve korekte, demokratike dhe të lira. Lideri i VMRO pëmënes Nikola Gruevski tha si jam i që përfundimisht në një farë mënyre. Ja dolem që lësë dhe mën të avendosim në situatë që të mos mund të shmangë të zjedheve ma, të mos mund të gjej arsjotime dhe alibi të reja më pasi që gjithë shka që kanë thënë, për gjithë shka u dha përgjigje, për gjithë shka u dha përgjigje dhe u arit pëlqim. Gjegjësisht, morën përgjigje për kërkesat të tyre, deklaroj lideri vëmëro vë Nikola Gruevski, pas përfundimit të, të takimit të, të liderve. Besojmë se ky do të jetë një hapi rëndësishëm për zidhje në krizës politike e porositja ambasadori Amerikanë Gjesë Bejli pas në nëshkrimit të marveshjes. Të jeni të sigur se zjedit do të mbahen më njëm djetë të djetor pas janë dhe kurduar partit. Liderët e katër partive u dhe kushtet janë këtu, kështu që tani nuk shonë do një problem. Do me thënë zjedit do të mbahen, tha Bejli. Përfajcu e si e lartë Federica Mogherini dhe Eurokomisioneri për zjerim Johannes Han në një deklarat të përbashkët, ka përshëndetur në nëshkrymin e marveshjes. Presidenti i Kosovës a shimë tha që ka përshëndetur arritin e marveshës politike mes 4 liderve që mund cuan dalje nga kriza. Në ndërko, sot është dërhequr Ministri Brëndshëm Mitko Qafkov, ndërko që Oliver Andonov është propozimi ri kry Ministrit Emil Dimitrijev për Minister të Brëndshëm. Këto e ka konfirmuar edhe zëdhën si qeveritar Aleksandar Gjorgjev. Mund të konstatoj se Ministri Qafko para pak qastësh ka deponuar dërheqin e ti në pozitën e të Ministri të përpun të brëndshme. Krye Emil Dimitriev e ka pranuar dërheqin e Qafkovit dhe në pajtim me regulativat ligjore ka dorzuar deri të kuvëndi për konstatim. Një kosish, deri të kuvëndi, Krye Ministri ka dorzuar propozimin që profesori Oliver Antonov të jetë Ministri i ri për pun të brëndshme, deklaroj Aleksandar Gjorgjev, zëdhënës i qeverisë. Ndërkohë raportoj që Kriministri Emil Dimitriv do të apropozoj Mitko Qafkovin për drejtor të drejtoris për siguri publike.